Prej 10 ditësh Bashkia e Shkodrës ka nisur aksionin për pastrimin e të gjithë kabllove të internetit në pallatet e restauruara nga zona e Parucës deri në fund të Xhabiejve. Ky aksion është ndjekur gjatë ditës së sotme nga kryetari i Bashkisë Shkodër Benet Beci në intervistën e dhënë për mediat. Ai është shprehur se kjo është një nismë që vjen si koordinim me të gjithë investimet e reja në qytet për përmirësimin e imazhit të jetës së qytetarëve. Të hyjë në një komplet paketë për ndryshimin e imazhit të Shkodrës, atë Shkodër që ne e duam të jetë jo vetëm turistike, po dhe për banorët e saj, sa më jetueshme. Nga ana tjetër, ai ka kërkuar që të mos ketë asnjë tolerim për ndërhyrje të reja që tentojnë të vendosen në fasadat e pallateve. Asnjë tolerim për gjitha kompanitë që kanë vendosur jashtë rregullave linjat e internetit, por edhe elektriket që duhet sistemuar. Për banorët e zonës, kjo është një ndërhyrje e rëndësishme për komunitetin e zonave. Nuk më shëndur. Da kemi aknesim o rregullu qytetit. Punën e mira do të më thonë falënderoj. Ky lumë qindur dhe në ubashi qind vjeç. E suksese për punë tjerë. Pas bllokut të pallateve nga Parruca në Xhabije, ndërhyrje do të vijojnë edhe në zona të tjera duke ushtrirë në të gjithë qytetin. Ky aksion ka patur edhe mbështetjen e disa kompanive të internetit të OSHE dhe vetë komuniteti që kanë përshëndetur një nismë të tillë që ndryshon imazhin e shëmtuar të kabllove në fasadat e pallateve të vendosura prej 30 vitesh.